Ne kemi të qartë se fqinji jonë verjor është agresiv, është nevrik, mirë po kjo na bën të kujdesshëm asesit të friksuar. Kështu kryeministri Albin Kurti vlerëson se situata e sigurisë në Kosovë është e brisht për shkak të sjelljeve agresive të Serbisë, gjë e cila vazhdon që të vendosë në rrezik mbar rajonin. Një reagim pati edhe për alarmin e lëshuar nga inteligjenca amerikane se në Ballkanin Perëndimor ka një rritje të rrezikut për përplasje të mundshme ndëretnike gjatë këtij viti. Konfliktet nuk janë ndëretnike, nuk është dallimi etnik ai që shkakton konflikt, por është autokracia në Beograd e ndërlidhur me despotizmin në Moskë. Edhe në rajonin ton, jo vetëm në lindje të Evropës, janë rrezik për sigurinë dhe paqen. Po natyrisht që këtë gjë holësisht e thellësisht, si kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund ta di askush. Kryeministri i Kosovës nënvizoi se ajo që mund të bëjë vendi i tij në këtë kohë është që të përgatitet maksimalisht për çdo skenar. Lidhur me këtë ka ardhur dhe një përforcimi konsiderueshëm në radhët e ushtrisë. Forcat e sigurisë Kosovës morën 15 automjete ushtarake nga Gjermania. Dhe unë po të nderin që bashkë me komandantin e Forcës Sigurisë Kosovës, Bashkim Jasharin, të shoh edhe këta 15 kamion multifunksional të firmës gjermane Rheinmetall, që i kemi përfshirë tashmë në Forcën e Sigurisë Kosovës. 10 prej tyre i kemi blerë me buxhetin e shtetit, ndërkaq 5 jenë donacion. Pra, kjo është partneriteti që po bëjmë, edhe morrim donacion, edhe blejmë në mënyrë që integriteti territorial, sovraniteti, siguria gjithë qytetarëve të jetë e pacënueshme, pa dallim, pavarësisht se kush na e kërcënon atë. Qeveria Kurti e ka shndërruar në një prej prioriteteve kryesore për forcimin e kapaciteteve të ushtrisë së Kosovës pas sulmit terrorist të Banjskës dhe kërcënimeve të vazhdueshme që vijnë nga Serbia.